përshëndetje gjithë ju që po na ndeshni në këto momente. Sot do të flasim për një organizatë, bëhet fjalë për organizatën JAR, e cila përfshin disa programe të ndryshme. E nga kjo organizatë, unë sot kam të ftuar Fatbardha Hajdarin dhe Art Krasniqin, të cilët janë koordinator për programin për rini. Përshëndetje dhe mirë se vini në Glori. Përshëndetje juve, faleminderit shumë për ftesën. Shumë knatësit ju kemi sot edhe diskutojmë rreth organizatës ku ju jeni pjesë e saj. Tregoni pak se cili është qëllimi kësaj organizate edhe cilat janë programet që i përfshin. Qëllimi i organizatës tënë është ngritja punës vullnetore në shoqërinë tënë. Organizata jo një ko, do më thonë, tri programe kryesore, programin për demokratizim, për rini dhe për parazi gjinore. Me qenë se Arti vetë se nga të regoj për programe që i përfshin organizata juaj, a mundesht ta shte Fatbardha me më të regu qëllimin e se cilit program, që ka përfshin se cilit prej programeve që i ka organizata ju? Po, atëherë ne si organizatë për se cilin do program që e kemi edhe programi e ka qëllimin e ti. Pra të fillu prej programit për rini, që jemi koordinator on the art, e kemi për qëllim me arrit ngritjen e kapaciteteve të rinis tonë dhe me ju shfaq aty në aftësit që i kanë për mbrenda. Ndërsa, kur fillojmë të programi për barazi gjinore, kemi atë pike në synimi tonë që me arrit një loj barazie në se cilin institucion të mundshëm. Ndërsa, tek programi për monitorimin e institucioneve lokale, mundomi me arrit në fond vitit që se cili asamblejës që shfaq punën e ti, në me arrit një loj rezultate se cili është ma i mirin komunën tonë edhe me arrit një loj përgjede të tyre. Po, a i bëni këto për gjitha komunat e vendit? Monitorimin e institucioneve lokale e bëjnë komunën e Lipjanit edhe të Shtimes, ndërsa programin për rini e realizoj me të rinjë të Lipjanit, po kemi edhe të rinjë që në bashkangjitën për vendeve të tjera. Okej, po unë fillimisht isha ndalë tek programi për barazin gjinore, me qenë se ishte edhe i pari që e përmende. A mundeni me më tregu pak se bazum në këtë program ku vrejat, ku qalon më shumë shoqëria jo në këtë aspekt? Ekziston ende kjo pjesa që nështë ta je femën edhe mos e bo një punë. E na po mundomi me mohu edhe me ndalë këtë dukuri që është në vendin tonë për mes projekteve që ne po i realizojna me femënat edhe me gratë e vendin tonë, tu mundomi a u shfaq që atyune që kanë aftësi me realizu një loj pune apo qka do qoftë tjetër edhe me po sa ma të letë. Po gjithashtu ne për mes këti programi organizojme edhe punëtori trajnimet të ndryshme me gratë që përmbi shëndetin e tyre edhe aftësive që ato i kanë. Edhe apo duket që ka sa do pak rezultat këj program? Po, se në komunën tonë, po e shumë që në institucione është një loj barazia, dikon është 50 femna, 50 meshkuj, është barazia gjinore. Mund të themi që është. Po. Qka me ndonë edhe të artë rrëth kësaj pjese? Sa me ndonë që është theksume kë dalimi në baza gjinore? është është t'i theksume në dalimi, po me gjitha të ka rrit një farë vedisimit e qytetort, edhe është duke përparu kjo drejt dita ditës të përmirësu. Një shembull e kem komunën e Lipjonit, asamblistat janë 50% janë burra, 50% gro. Dhe kjo kem diku na me një avokim që e kem bu për me arrit drejt barazis gjinore. Edhe sigurisht që kjo është një informatë shumë e mirë për besoj për gjithë. Mirë po kalujmë tek programi për rini, me qënëse edhe ju jeni koordinator të programit për rini. Të regona më të i përse që ka përfshin kjo programe dhe sa janë të rinë të interesuar që të bëjmë punë vullnetare? Me të thënë drejtën, interesimi i të rinëve për punë vullnetare për shkon gjdo vetë të urrit ma tepër. Shkaku që po vinë, po marrin aftësi tyne, po marrin një hurit të reja dhe po e shojnë që puna vullnetare është ajo që të jetë një ndjenjë shpirtërore ma të mirë. Këto për e vrejnë atë shoqënia jonë për mes aktiviteteve, kampeve, punëtoriv, trujezat që i kena bona me të rinët tonë, po e shumë që rinia jonë është të arrit një nivel sa ma të mire dhe po shkojnë të aktivizu se cilin herë ma shumë. Po na për mes programit për rini, pra arrina me realizu shumë kampe, punëtoriv, trujezat, diskutimi që gjithmonë janë një interes të rinis tonë. Po, cilat janë punët vullnetare që bëhen për mes organizatës ju? Janë ditët ma me vlerë që na i konsiderojna, pra shambull qovë dita ambientit, rinja dalin edhe bojnë, qovë në gjyrosin e karigave që ta shikimi edhe ne në këtë vetë për plan, apo qovë të mbledhen e ndonjë beturines, apo qka do qovë tjetër, po kemi punë vullnetare shambull që realizon edhe për ditët e tjera që janë ma të rëndësishme për neve, edhe gjdoher arin me kopë thelbin e punës vullnetare. Po, edhe gjithashtu cilat janë moshat që janë
pjesë organizatës juve edhe qësh janë mundësit me u bo edhe një iri tjetër pjesë organizatës? Moshat janë dikun rreth 13 vjeçore, dhe më thonë për shkollës fillore, deri në moshën dikun 25, mas shumë ti. Dhe më thonë pjesa me e modhe e rinia e Lipionit, dhe në organizot mundë mu bashkan gjitë kush dëve që a ka dëshirë me bë punë vëndetore. Do të të ashtë kriter mosha që tjetë prej 13 deri në 25 vjaç, apo mund tjetë edhe më i ri ose më i matë? Nuk kem kriter të moshës, po s'ka problem mosha, veç a dënë me punu. Po të interesuarit pas kanë qenë krejt në këto grupë mosha. Që është procedura për më bë pjesë? A është ndo një farë mënyrë aplikime? I shpollim na si organizot aplikime të una, dhe aty mundet në foqen të që e kemë në Facebook. Aty mund me apliku kushdo duke plëcu formularin edhe më pas na e rishikojmë formularin dhe... Edhe mund të bashkan gjithë një letësesht në organizatë. Nuk ka do një procedur të rronë vetëm detojit ma të rëndësishme që janë. Pra fërse sa pjestarje një tashme në organizatë? Dhe ka shumë vite që funksionon organizata? Organizata funksionon pe i viti 2002, dikun 22 vite i bën këtë vit, edhe jem dikun rref 130 vullnetor. Ja, zakonisht numër i lartë edhe po besoj shumë e knaqme me pas këtë numër të lartë. Të drejtën po. Edhe në kuadër të organizatës mbahen disa diskutime të ndryshme. Tregon pak çka diskutua gjatë këtyre diskutimeve, sa shpesh organizohen ato? Tryezat e diskutimit janë mjaft shpesh të ndodhë, pra që për çdo muaj kemi nga një tryezë diskutimit, shkaku që interesimi i trenve me folë me një person që është më me vlerë për ata, është gjithmonë shumë i madhë. Edhe për këtë arsye, pra tren qoftë ata që ballafaqohen me stres, me ankth, me një rend kanë më kanë të interesu me mbajt një tryezë diskutimi me psikologën, apo në qoftë po dojnë me dëshiru me njoftu dikon ma tepër, qoftë kam pas interesin me njoftë kryetarin e komunës apo dikon tjetër me mbajt një loj bashkëpisedimi me ta për problematika që ata i hasin, me një rand fillojnë edhe shohin që është arsyeshme me mbajt një tryezë diskutimi, vinë bisedojnë me mua dhe artin, edhe me një rand e realizojnë atë tryezë diskutimi, se nuk është shumë problematike. Po interesimi i trimve është shumë i madhë, me bo tryeza diskutimi rreth problemeve që ata i hasin apo interesimeve të tyne. Do të të vjenë si kur kërkese pjestarve të organizatës që kërkojnë me sëqaru diçka ose me jedhë në diskutim një problem të tyre. Për shambull e patët shumë para pak kohësh, e patët tryezën e diskutimit me një prej psikologeve. Po. Tregom që ka u diskutua dhe cilat eshin ato probleme që u hadhen atë tryezë. Problemet që kena dosh me diskutu ka që në adoleshenca dhe problemet që i hasin trenit në fazën e adoleshencës. Edhe trenit tonë, pra që në kom pjesë mars në ata tryezë diskutimi, kanë arrit me diskutu rreth problematikave, po kemi pas tri që ende nuk e kanë fillu fazën e adoleshencës. Kanë qenë halemat vogël, edhe për këtë arsye, pra ata kanë qenë nguru me pysë se që ka kom me hasën e në atë fazë, edhe cilat ka mu kom problematikat e mija. Edhe për këtë arsye, psikologja ka qenë shumë afërt me të rinjtë tonë, edhe ka bashkëpisedu me ta, qysh me i te kalu problemet, qysh me i balafaqu me ato, edhe qka është ma e mirë me bo në në këtë fazë. Por asniherë nuk ka rritë mundohë diskutimi, edhe ka qenë dikon rreth 40 pjesë marsë që ka në marë pjesë në atryezë. 40 pjesë marrës, a ishin gjithë adoleshant ose ende pa hy në fazën adoleshencës, apo kishte edhe prea tyre që e kanë t'i kalu tashmë këtë fazë? Me thonë drejtë, një kemi pasë në shta ka 15 prej se cilës, nuk e di, ka qenë shumë në gjajshme rritë kjo pjesa, se kemi pasë prej se cilës fazë. Po, edhe gjithashtu, si që përmende edhe vetë ma herët, ju i mundësani si organizat edhe takime pjesarve me figuratë ndryshme. Për shambull, një prej takimeve ishte edhe me presidentin e shtetit, Vjosa Osmanin. Të regon pak për qëllimin e këti takimi, si shkoj edhe që zhvillu takimi. Pikë spori, du të me falenderu shumë presidentin që e ka gjithë kuhën e soj, mu taku me trenjt Lipjanas. Ajo qëllime ka pas që mu njoftu me punën vullnetare, aktivitetet edhe qka është të bori nja Lipjanose. Edhe për mes këti takimi kemi arrit me ashtfaq punën se qka për realizojmë ne, projekte që i kemi për tarmen edhe për ato që i kemi pas në të kaluarën. Edhe e kam pas trinjt mundësin mu taku për ofër me presidentin edhe kan arrit me marë një farloj thelbi, një hurie,
me presidentën që e ka shfaqa diskutim. Gjithashtu e kemi mbajtë edhe diskutimin me policinë e komunës së Lipjanit, ku janë ka ndikon rreth 70 trinj që janë ka pjesa saj tryeze. Pra kanë arrit me i shfaq problematika, se po e shumë që po ka shumë rrahje, po ka shumë probleme mes adoleshentve, edhe kanë arrit me bo një lloj diskutimi se cilat janë pengesat nëse ne realizona një problem në këtë fazë dhe që akumë nga prit në të armë mas këti problemi. Pra janë kanë tafër të shumë me trinë të tonë se cili pjesë marës. Do thëtë në një farë forme gjatë këtyre diskutimeve, gjatë këtyre takimeve, gjithmonë diskutohet diçka që ne mund të kemi prezente çdo ditë. Po, është e vërtet. Pra se cilat tema që na jina du balafacu me to, na mundohme me unajt në pikë që edhe dhe rinja jonë me po qoftë benefitet e tyre, apo qoftë mangësit e tyre. Oh. Edhe qka ka nevoj që është një jonë që me përbalu me to ma shumë, apo qka dhe qoftë tjetër. Siguresht. Edhe gjithashtu ju i ofroni pjestarve të organizatës edhe shumë trajnime. Oh. Të regom në pak për trajnime që ju imbani edhe që i ofroni do të si organizat. Edhe gjithashtu kum po që një prej trajnimeve është për IT. Një pun që gjatë kësoj kohë për kërkohet edhe po zhvilluet jashtë zakone shumë prej trive. Ashtë këtë trajnime ma i kërkum edhe që shirë dhe dhe të kideat që ta keni këtë trajnim? Dim që na jena në epokën e digitalizimit ku teknologjia ka përparu me të modhe. Edhe kjo është ditën që IT është një ndër digve ma të kërku me shoqërinë tënë edhe kena ofru nga trajnime në fushën IT-së. Edhe presim që edhe të armën me vazhdu. A janë këto trajnime gjatë gjithë vite që mund t'i ofrani apo është një ko e caktume? Është një ko e caktu me dikon 4 muj. Mm-hmm. Fakti kina përfundu trajnimet ku kina pos kodim Microsoft Office, trajnime për këto dy dik, edhe prite që në talmen me vazhdu. Sa zgjasin këto trajnime, sa zgjat një ore trajnimet edhe gjithashtu a zgjasin disa muaj? Po, pra, trajnimi që buhet për një fazë fillestare, zgjatë dikon rreth 40-50 minuta, pra një orë e trajnimit. Ndërsa komplet implementimi i projektit për trajnimin e caktum, zgjatë dikon 3-4 muaj, që që kena pas implementimin e projektit kalium, pra, për IT. Po, edhe gjithashtu nuk është trajnimi vetëm kjo për IT, ju bën edhe trajnime për shkatësit e buta, i trajnojnë i njerëzit për të folurin në publik, për të debatu, të regëm sa është i rëndëse shumë një loj trajnime, si kur kë? Po, pra, trajnimet për shkatësit buta, janë tash, më me quj trajnimet ma të rëndësishme që mundet me i bo një i ri. Shkaku që onë e shop prej vetës, jonë ka ndimis e jemi atë tepër, se edhe onë jonë bo pjesë organizatës jahërë, pra për mes trajnimeve për shkatësit buta. Edhe kumë vrejt që me një renë kumë arrit me përfitu prej këtyne trajnimeve, edhe kumë po vetën që jonë sa do ku do ma e lirë qoftë në publik, apo qka do qoftë tjetër. Edhe pra të rendë për shkatësit buta, qoftë ato debatuse, komunikuse, të folurit në publik, leadership, negocim, janë shumë tafërt me neve që me imbajt ato, edhe interesimi i tyne është shumë i madhë. Edhe mbajnë do thë disa herë në vetë këto trajnime? Po, qoftë nëse shumë që kemi shumë të interesum, shambull, endojmë këtë trajnim në 2-3 orë të ardhshme, edhe mbahet pra se cilin herë, janë në vazhdimësi. Po. Edhe gjithashtu, për mes organizatës tuaj, mbahen edhe punëtëri jashtë vendit. Po. Tregona më tepër detaje për këto punëtëri edhe për çka mbahen jashtë vendit. Punëtërit pra, i shoqërojmë gjithmonë me një trajnim të caktuar. Qoftë punëtërinë e fundit që e kemi mbajtë mbi vullnetarizmit, kemi arrit me u tregu të trembe jashtë vendit, pra se çka është një punë vullnetare, qoftë edhe në mënyrë shpërblimit për ata që i kena shpërblim me armë neve, me diskutu bashkë, me bo aktivitetet ndryshme bashkë, po një pjesë të ditës e kemi pas të trajnim, pra që i kemi mundësu ata me e cekë se çka është puna vullnetare, çfar ndjenjë të cilë vullnetarizme, edhe e kemi pas që interesimi t'yne ka qenë shumë i madhë. Këto punëtori pra realizohen për mes organizatës tonë njahërë, pra që i shoqënojmë gjithmonë me aktivitete, trajnimet ndryshme, edhe rinia jonë, pra që e bënë gjithë herë se cilën punëtori matë kënçme, edhe neve nga bënë me kuptu që e kemi një rinia aktive, vetëm dohet motivimi i t'yne që nami au jo. Edhe që ta shukur për përmend këto aktivitetet për cilëse që janë gjatë punëtoris, a mund të shmëna të regundë një prej aktiviteteve, që farë aktivitete janë? Aktivitetet që
na bojnë më socializu sa më shumë me njëni tjetëri. Në shambull, qoftë ato lojra, qoftë ato bisedimet me rinin tonë, se në momentin që na I marrë me një punëtori, duhet më ullë me bisedu me ta, më njuftu me ta, dhe me po që ka afërsi mes neve edhe mes rinis tonë. Edhe për këtë shkak, pra na mundësomi që me pas sa më shumë aktivitetet tila, qoftë lojra, se në momentin që pi u bjana tyne me pas një loj, për shambull, në grupe me dikon, apo bashkëpisedim diçka, po socializohen shumë me njëri tjetrin, edhe kështu po hu pak ajo gjuha e urrejtjes, shkaku që na e kena shumë paradgjykime të ndryshme me njëri tjetrin qoftë pa e njoftë heq. Se rinia jonë po haset me qëto, edhe për këtë arsye prana po mundomi që përmes këtyne aktiviteteve me arrit një rezultat sa më të mirë tonin edhe po shpërblehen me punëtoritë tona. Po, ku mbahen zakonisht këto punëtori? Qofshin ato jashtë vendit në cilat shtetën mbahen, po edhe ato të cilat mbahen në Kosovë? Në Kosovë, zakonisht punëtorit I mbajmë në Rugova, po ku do të qoftë tjetër, ndërsa jashtë shtetit I kemi mbajt, kemi pas punëtorit në Shenzhen, kemi pas punëtorit në Dorsë, cilt jënë shpërblyri një ajon, edhe kemi kalu momente shumë të mira me rinin tonë, se me njërem pas trajnimit, për neve u kanë lumëturi e madhe që kanë marrë rinin një ajon e rezultat për e ati trajnimi, edhe jënë shpërblyri me diçka tyne. Po, edhe me siguri këto punëtori zgjasin disa det, po edhe për zgjedhen personat të cilët mund të shkojnë. A ka një limit të personave sa mund të shkojnë në një punëtori? Maksimumi se cilën punëtori I marrim dikon 20 trenjë dhe 25 trenjë. Pra, janë me neve edhe punëtori zakonisht zgjasin 3 ditore, maksimumi 3 ditore. Do të thëtë vetëm 3 det për me zhvillu atë trajnim ose atë që në qekeni për punëtori. Mirë po, cilat janë aktivitetet më të sukseshme që I keni pasë dhe risat në programin për rini? Aktivitetet më të sukseshme pra janë kanë këto trajnimet që I kemi pasë për vullnetarizmin, trajnimet për shkatësit e buta që I kemi pasë se për ime interesimi I rini sonë është shumë I madhe dhe mujnë me arritë diçka më të madhe. Po rezultat më I mirë joni është që mërë në këtyne viteve që na punojna, kena arritë me rritë numrin e vullnetarve tanë edhe me jau Fokusu në ta se puna vullnetare është një diçka shumë e vlerë dhe është shumë e kuptushme për ta që dohet me e bo edhe hapat e tyne kanë me qenë shumë atlet nëse ata mirën me punën e tyne vullnetare. Edhe për këtë arsye pra rezultati ma I madhi joni është që kemi arrit sa do pak me shmangat mentalitetin se e shojmë që endën qofë në familje, qofë në shoqni, egziston kjo pjesa që mosu merë me punë vullnetare se nuk po fiton diçka financiare asgjo edhe për këtë arsye leje mosu merë me ta. Po, sa do ku do kemi arrit me shmonë këtë pjesë, me ju tregu që puna vullnetare që e bonë sot, ko mu qenë pages e tarë në stone, shoku që ti po fiton shumë prej soj. Të thëtë, sigurisht nuk është me pages, po një ndjenjë shpirtnore tjetër prej asaj që paguet. A keni pas në herë edhe aktivitetet tila për shambull me ndimu familje ose diçka të tilë? Po, e kemi pas aktivitetet, e kemi pas para të sa vitësh, që kemi shku I kemi ndimu familjeve në Janjevë, shambull familjet mi u tregu se na jemi këto për juve dhe sa do ku do qovë diçka ushqime apo qa do tjetër, kemi më kanë këto që më ullë me bisedu me juve edhe me arri diçka sa më të mirë bashkë. Po, e keni dhe më bështetje morale. Po. Mirë po, kush I përzgjedh këto aktivitete? Për shambull, ju jeni koordinator për rini. A I përzgjedhni ju, a janë iniciativa tuajat këto idetë aktiviteteve? Po, iniciativat pra zakonisht janë 50-50, qoftë 50 janë për neve, se shambull në gjdo herë, gjdo mujë, realizom një mledjet grupit ngusht. Shambull jemi një grup për mes meje dhe artit, edhe disa aktivistave të tanë, edhe në atë mledje I diskutojnë acilat aktivitete mujna me zhvilluna, edhe me një rani implementojnë ato. Ndërsa ajo pjesa tjetër I takon rini se për çka janë të interesu ma ta me zhvillu, edhe rinia pra janë gjithmonë tafërt me neve, vinë edhe kërkojnë aktivitetin e caktum, edhe me një rem pra na mundohme në atë mënyrën tonë që me au realizu që ato që ata e kanë kërku. Edhe kështu e arina një loj rezultatin nësë bashku me rinin tonë. Edhe gjithashtu kalujmë pak edhe tek projekti fundit që e këni ndërmarë është lafe në shilte. Të regom një më tepër për qëllimin e këti. Realisht, si kur qëllim e ka që të rritë prap të diskutojnë problemet në të cilat hasin. Cilat janë problemet kyqe që po hasin rinia sot? Ideja e këti projekti në ka ardhë prej asoj pjesës që na po shohëm, po ndëgjojnë ashtë shumë prej rinis tonë që po hasin me probleme, po hasin me paradgjykimet ndryshme, që për neve
po jo një të mira në sytë tonë. Edhe pse jo, mos me jap mundësinë rinis tonë që me arrit atë lloj bashkëpunimin me njëri tjetrin edhe me ju thonë stop gjitha paradgjykimeve që I kanë për njëri tjetrin. Edhe ideja për projektin Love and Shilte na ka ardhur përmes asaj pjesës që pse jo më I marr me ult rinin ton edhe me shfaq problemet e tyre. Kemi mbajt takimin zero pro takimi fillestar ku rinia jon janë shoqënuar me njëri tjetrin edhe I kanë nda problematikat e tyre. Pra që për secilin sension ato kanë me I diskutu ato problematika. Problemi I parë pra që ka qenë ankthi, stresi, bullizmi që ata e marrin prej shkollave të ndryshme. Për sensionin e dytë e kanë pas pjesën se si ndikojnë psikologët të ata dhe çu shohin këta punën e psikologëve edhe kanë nda shqetësimet ndoshta që qoftë një psikolog nuk I ka do shumë I besueshëm apo çka do qoftë tjetër, edhe I kanë dhënë se cila problemet që I kanë hasa ata, edhe kështu po fillojnë, po socializohen me njëri tjetrin, po ndajnë momente të mira bashkë, momente të këqija, edhe kështu prap po fillojnë me u ndal ato paradgjykimet, edhe me arrit një rezultat në shoqëni sa më të mirë, me shfaq ngjyrën e lumturisë, jo ngjyrën e urrejtjes. Sigurisht, jam unë me thënë që realisht kjo ngjyra urrejtjes po shfaqet. Është shumë e shfaqshme, shoku I saj edhe projekti Love and Shield ka filluar. Që më ju thonë stop këtyne gjanave të këqija, po jemi shoqni edhe pse jo me mos me realizu diçka bashk. Edhe me mujna me arrit, mujna me arrit si vend me shoqni. Po. Pse a vendos këtij projekti këtë emër është takim që mbahet në ambient hapur? Po, është takim që mbahet në ambient hapur, ulmi bashkëbisedoj me rinin tonë, mbajmë na për zyret e trajnimeve që I kemi na, ulmi së bashku me rinin tonë dhe Jemi tamon, që me thonë, me një ambient komod, ku na njemi rahat edhe me diskutu me njëri tjetrin. Pra, onë edhe artë, jemi shumë të afërt me të rinë të tanë, cilët vinë ato edhe bashkëpisedoj me neve. Asniherë nuk ngurojnë që me nda një histori të tyne, që tjetri me mësu prej asaj historie. Po, a do të ketë që të ashto edhe në këtë projekt psikolog cilët do të vinë për me diskutu? Po, për psikologe kemi mëndu na këtë pjesë, ta shtje kemi në sesionin e 4 të ftum një psikologe, edhe kemi me arritë sa do kudo me marë prej sa informata shtesë, edhe rinia me u konë tafërt me ta që me shfaq pytjet e tyne. A hezitojnë me nda këtu histori që për përmend? Me të thonë drejtën jo, shkaku që kjo pjesë api unë gjimon tepër, edhe po me njëren po fillojnë po I ndajnë historit e tyne. Edhe gjithashtu pasi ndojnë historit, a janë pasaj edhe kjo shkëmbimi këshillave mes pjesëtarve që janë aty pjesë e takimit? Po, është gjithmonë se qoftë unë e për ndëgjë një histori prej artit, edhe me njëren fillon ajo ndjenja shpirtërore që qa pas ka kalu kë, edhe me njëren fillojnë ato këshillat e mija që tashti mos fillon me undje për shambull në këtë mënyrë, po fillon me undje në mënyrën tjetër, se nuk je vetë me e kanë me ndodhë. Nështë ta edhe konë gjash mëri për mes historive, edhe ato e marim forcen, që nuk kok na I vetë me, që unë jem të e përjetu që të gjo, po koka edhe këtë tjetëri, apo shoku I tjetër, edhe fillojnë me një renë mu lidhë me njëni tjetërin, edhe kjo mënyra e këshillave shkon reciproke prej njëni të tjetëri, edhe me një renë fillojnë me fituat besimin të gjithë së Cila do të shtë ndo një prej historive që e këshin do që e keni dëgju gjatë këtyre takimeve, po që përqa një mesaj të fort në vete? Po, kemi pas raste të nxancave që kanë tregu që janë dalë prej procesit mësimor, shkaku I stresit, I bullizmit, nxancave të tjerë, edhe prej këtyre prap janë djetë para gjykum që ti I bullizum, po nuk je I njëti mo. Dhe për këtë arsye pra ka pas rast që u ndal prej shkollës total edhe ma nuk ka arrit as në proces mësimor me shku. Përmes kësaj ka përcu problem të familja, se familja nuk kanë arrit me kuptu, më njëren ka fillu mu shmang prej se cili gjo, edhe kur ka arrit me u shoqënu me personat e tjerë, mi au të regu problemet adekuat e personave adekuat, ka arrit me kuptu që gjdo gjo është kalimtare edhe vetëm duhet me diskutu me familje tane, familja është primare. Do me thonë, do të me diskutu me familjen tane, qoftë ki nevoj për psikolog, psikologu është I duhuri për këtë pjesë, shkoj bisedo me tëtë, një mëna për pjesët e tua, edhe që shto pro kejna arrit me kuptu që gjë është e kalushme. Do me thonë, për shkak të bullizmit edhe paraqykimeve të ndryshme, arrin personat kanë histori të tilla kaq të merruese, ndoshta do t'i quaja në momentin që shkolla ndalet për një arsye të tillë. Po, është problem shoqënor, edhe për këtë arsye po luftojna që me ndalë, sepse rinia jonë shumë po shmangëm nështa prej shumicës gjona aftyne, po kalojnë depresion, po kalojnë nangë, edhe prap jonë mbyllon vete. Po pse na me lonë me arrit një problem në depresion, me arrit nangë, kur mundet me orë me bashkëpisedu me neve, me e po që nuk është I vetme, me e po që ajo është I bullizum, se thonë I bullizum I bullizan.
Vërtet. Edhe për këtë arsye na po arrina mos me lënë që më ndodh kjo mënyrë zinxhirore, po më u ndal ato. Nuk je vetëm që je tu përballuti me ato gjonat e tua, po veç fjalloa din edhe merru me veten tënde sa më shumë, edhe bashkëbisedo me tjerë, ndaj historitë tua sepse gjithmonë ka një ndërlidhje, edhe gjithmonë është një rrugë zgjidhje. Vetëm do të më u kani fort me duru gjonat që je tu përball me to, edhe çdo gjë ka me kalu. Edhe për fat të keq po besoj që shumë prej tyre që marrin pjesë në këtë takim e kanë një histori të tillë. E kanë, pra gjithë se cili që vjen ato e ka atë ndjenjen e ti, e ka atë pengesën që i ka pengu qoftë kalumen e ti, kemi raste që janë tu përballu edhe tash, edhe për këtë arsye po mundohemi sa do kudo me shëru njëri tjetrin, me ndo historitë tona edhe me pas sa shumë na bashkojnë ato historitë tona. Do me thamë veç me folë, mos më ndalë asë një herë me thyheshtin gjithëherë. A ka qenë ide juaja juve dëve kjo projekt? Po. Gjatë diskutimeve tona, pra kemi arrit me realizu këtë projekt. Po, edhe me gjithë këto qëllime ka qëtë mira që i ka organizata jarë, të regom se sa mbështetene, a keni mbështetje financiare, se po besoj që këto projekte kanë edhe një kosto. Po... Faktën shumë prej tyre, si do mos kur kemi të bëjmë me punëtoritja shtetet. Po, kemi mbështetje maspori për komunës Lipionit, kryetori që a... dënë me mbështetë rininë e Lipionit. Pashtu, kena posë mbështetje edhe për Ministrisë Kulturë, Rininë dhe Sportit, cilëtë nga kanë ndimu më imbojtë disa trajnime dhe trajnimet për IT. Pashtu, edhe kena marë një mbështetje për presidentes në këtë takimin e fundi që kena mbojtë. Në përgjësi nga institucionet relevante pas një mbështetje që juve ju duhet. Për mes organizatës tuaj, a ka edhe grandet të cira ndohem për të rinë që ka një ide biznesje ose qka të qoftë? Kena pos, kena shpërndo grandet në kalurën mën, për momentin ju për pritet në të ardhmen. Do të ketë në të ardhmen. A diskutani ndë njarë kështu ideja që ka mund të rritë me bo me të ardhme në tyne? A e keni pjesë diskutimet edhe këto nëjëherë në organizatë? Më me qëri që pjesës e cili takim tonit është kjo pjesë e diskutimit. Se na jemi shumë tafërt me rinin tonë edhe mundohmi me po që ata që po e dojnë edhe për shambull një iri e ka të ardhme në ti e shenë botën televizive po e marë shambull, a ime një renë kom i kërku disa trajnime që ato e bojnë matë forë për këtë pjesë. Edhe qofta ish për shkenca kompjuterike i ka kërku trajnimet për IT. Edhe pra gjithmon kom u diskutu kjo pjesë aset qka a i dënë me vazhdu të ardhmen edhe qka na mujna me indimu si organizat. Edhe gjithar e gjena një farloj në gjajshmërije me idete tona edhe me ato që na mujna me indimu. Mirë po Fatbardh, këto trajnimet kur i kërkojnë, a janë gjithmon ose në shumicën e raseve, trajnime që janë brenda për brenda organizatës tuaj, apo andollë që dikosh të daj t'i zhvillaj aftësit në një fusht trajnim për cilën ju nuk keni në organizatë. A e bëni najherë këndër lidhë shmërin ose mundësin mja bo për me shku me ndjek dikon një trajnim? Po na e shumë të ashtë një përshambull interesimin e ti edhe e shumë që sa është i aftë edhe sa shumë e dënë me e bo që ato. Edhe gjithmonë jemi tafërt mi au bo atë farloj ndjenjen që me përjetu që ato që ajo është të e dasht edhe arina pra mi au jop që ato që ata jënë të e kërku. Në me tho, nuk do të thot që pa tjetër duhet ta kërkojnë trajnimin për IT ose për shkathësi të buta? A më në mi amuncojnë trajnimet e tjera? Po, pa tjetër, se na nuk i kemi për shambull vetëm trajnimet për shkathësi të buta dhe për IT, po qka do të qofë një trajnim tjetër që na mujna me realizu, pa tjetër që e realizohet. Qështë ja realizoni, për shambull, bashkëbisedime, po... Qështë ndohë kjo mundësia që ja sjell një trajnimin që vetë se i interesan? Kemi edhe persona adekuat që janë për shambull në trajnu më fushën e caktune, që vinë të na për shambull qoftë në njërë vullnetare, se e kanë këtë ndjenjën shpirtrore që mi undi muri një istonë. Kemi endë kësi persona. Edhe për këtë arsye, pra na gjithmonë jemi në kontakt me personat ndryshëm, edhe nuk kam për te së heqë me orë, më bu pjese jona me realizu qoftë një trajnim ndryshëm, apo diskutim, apo qka do qoftë tjetër që rinia e kërkon. Edhe për këtë arsye, pra jemi gjithmonë gjithshmeri që me ja mundë suri një stonë. Dhe thotë organizata juaj gjithmoni përmbush kërkesat e gjithë trenve, edhe nëse dikush vjen edhe thotë Andreja më shmu kanë dizajner, apo dizajnere, ju mundeni me mundësu një trenje të tilë, ose një pak të një përvoj pune, si kur praktik dhe qka tilë? Qka do qofë që na jena në gjendje shambull mundomi me gjithë, po jemi të hapër për gjithë loj kërkese.
edhe kjo është më e mira. Edhe gjithashtu, a mund t'i parashtrojnë këto kërkesa në çfarëdo lloj kohe, apo vetëm kur hapen aplikimet për pjesëtar të ri të organizatës? Rinia, ju një në kontakt me neve, qoftë në rrjetet sociale, apo qoftë edhe në mënyrën fizike. Ndodhë që kena të rinjë në takojnë veç enkas rrugës paprit edhe me njëren kanë me më kërku që ato e kom një ide për një trajnim të caktum, a mund është me më dimu me realizu. Edhe qovë nga bashkëpisedojnë në nëzyra apo në salën e trajnimeve që e kena edhe jemi shumë tafërt, po edhe nëse e ka një ide, një vjen ideja aty për ato me njëren nga kontaktojnë rrjetet tona sociale, qovë në Viber apo ku do që ata nga kanë edhe endojnë ide në tyne edhe nga me njëren fillojna me fazën e realizimit, edhe e shohëm se sa jënë të afert komuna me neve, ama komuna është shumë afert me neve për me realizut gjitha këto. Do të që në ka një mbështetje e jashtëzakonshme e trive në Lipjan. Shumë. Cilat janë projekte që planifikohen për të ardhmen? A keni tashmë ndo një plan se me qëfar projekte do të vazhdani? Me të thënë drejtën rinia vullnetarë që i kemi ne, jënë fokusu ma shumë tek pjesa se qka ko me vazhdu me projekti në lafën shilte. Edhe për këtë arsye nuk ko mund dalë projekti lafën shilte njëherë, diri sa të arina me ishmonë problemet negative që ishfaqa pak më herët. Gjithashtu, interesimi i trenve është që me i vazhdu trajnimet në bishkatësit e buta, shoku që kemi tren të ri që kanë ardhe dhe jënë të dasht edhe ata me mbajt trajnimet e tila. Edhe do me thonë, rinia jënë gjithmonë kontakt me neve që cika më herët për trajnimet që ata i dëshirojnë. Po gjithashtu, edhe kompet e punëtorit nuk kanë me në mungu në këtë vetë, po që më vetët me i po. Po që fillim e shenë ka në fokus kë projekti i fundit, lafën shilte. A keni ndo një mesaj që dëshirani ta përçani për fund? Unë për rinin tonë, pra normal që po, vetëm ju të regu që puna vullnetare është kriterë ndoshta i suksesit tëndë, edhe është një qelë që mundet me t'i hopë shumë dyrë që ti nuk mundesh as me e paramendu. Po as njëherë nuk do të mundallë për mes paradjykimeve që mund me t'i hopë, mos e bë këta se mundesh me pas nështa, nuk i diçka financiare vetëm jetu hupë kohë për ty edhe shema vunë se qëfar kohë e ke hup, amo jo, me të thonë drejtën përfitimet kemi pas. Shumë të mdoja, vetëm që puna vullnetare nuk paguat jo që nuk ka vlerë, po nuk arrit mu pagu vlera e saj, edhe do të me pas gjithmonë fokus këtë pjesë. A mund t'jatë kja edhe një thirje që gjithë ata që nuk e ka njësë akuma punën vullnetare, mund t'ju shënoj në përjetet sociale edhe të bëjmë pjesë organizatës edhe kështu duke bë punë vullnetare që do t'i organizoni në vazhdem. A mundet t'jatë? Po, mundet me u kanë kjo, pra mujna me e qujtë kështë shkaku që na gjithmoni nga të haptë për trinë, për vullnetarë të tri, edhe mujna me marë shumë prej tynë edhe na, po edhe na me japë shumë prej vetës për ata. Edhe përfitimet i kanë shumë të mdoja. Po flasim për përvojës personale, onë kom fitu shumë prej kësaj organizate, prej tynë e trajnimeve që i ka organizu edhe puna vullnetare më ka arritë me një nivel tjetër se me punë vullnetare mirë nga që 6 vite, edhe për këtë arsye pra ka arrit me mdimu tepër edhe me shfaq një Fatbardh tjetër, verzioni jem tjetër, pra me u konë në pjesën e caktune. Edhe është mdime e se jotja tepër, se keme vazhdu qoftë fakultet, qoftë nga i shkollim diçka tjetër, edhe keme po që i ki dyrë të hapura nëse ki punë vullnetare. Se punë vullnetare pra mund është me qujtë edhe qoftë një praktikë. Në momentin që ti je i gatshëm me bo një punë vullnetare, vreje vetën që aty e ki vendin edhe me ato do është me u mirë. Që kjo vetëse është një mesaj që mos hezitani për me bo një punë vullnetare, sepse gjithmonë ja vlenë. Faleminderit shumë që sot keni qenë pjesë e Glorit. Faleminderit shumë për ftesën. Ishte kënaqësi. Kënaqësia ishte edhe imja. Shikues dashur, ky është edhe emisioni për sot. Faleminderit butikut Leti e ne miru takofshim herave të tjera.